Këngëtarja shqiptare me famë botërore zbulon frikën e saj më të madhe. 15 vite më parë, kur ishte 39 vjeç, mama e Rita Orës, Vera Ora, u diagnostikua me kancer gjiri. Lufta e saj me kancerin ka qenë e vështirë dhe duket se kjo gjë ka ndikuar shumë edhe tek vajza e saj. Ajo ka treguar për The Sun se që prej asaj kohë jeton me frikë se mund të ketë të njëjtin fat si nëna e saj, edhe pse testi i genit ka treguar të kundërtën. Këngëtarja ka treguar se ajo punon shumë me mendjen e saj, duke mësuar gjithçka për këtë gjë dhe se ushtrohet dhe shkon në terapi për të mos patur atake paniku. Thonë, shikoni, mos keni ndonjë kokur në gjoks, por nëna ime nuk ishte. Ajo kishte thjesht një dhimbje të fortë dhe sëri shkoi dhe u kontrolluar. Unë kam bërë testin BRCA, testin e trashëgueshëm të kancerit të gjirit, dhe testin e gjenit dhe për fatë mirë nuk e kam gjenin, por gjithsesi unë sërish kontrollohem rregullisht. Gjenetikisht ne nuk kemi pasur ndonjë histori me kancer gjiri në familje përpara nënës time, por ajo sërish u diagnostikua me të. Ka shumë video online që të ndihmojnë e që unë i kam përdorur. Duhet të jeni të informuar për trupin tuaj, ka treguar Rita.